Një ditë pas vaksinimit zbulohet gjendja shëndetësore e kryeministrit Rama. Kryeministri Edi Rama ishte sot në ambientet e stadiumit e Era Albania në ditën e dytë të vaksinimit për Covid, ndërsa në ditën e parë u vaksinuan 50 mjek dhe infermier të spitalit infektiv. Këtë të martë tha ministri Rama Nastirliu do të vijohet me mjekët e tjerë dhe infermierët e dy spitaleve Covid-1 dhe Covid-2, si dhe me mjek nga Tirana, Durrësi, Kruja dhe Kavaja. Nuk kemi pasur asnjë informacion në lidhje me efektet anësore, u shpreh Manastirliu për ditën e parë ndërsa Rama u përshëndet me epidemiologët që prisnin të vaksinoheshin. U shpreh se ai vet ndjehej shumë mirë një ditë pas vaksinimit. Hajt se shumë mirë do të shkoj, nuk ka asnjë problem. Se un pasi bëra dhe më çonin SMS ha mos i e. Po mirë jam, ka thënë kryeministri Rama. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.